Me kan jeton këtu? Vetë. Vetëm. Veç me Zotin, kush Me Zotin. A ki gru, a ki fëmijë, a ki... Gruja më ka dek, një çikë e kam të martume. Qysh po jeton, baca Adem? Valla, për gazepi. Për gazep. S'po më lënë rahat. Që sa ki problem me, me shikim, Që baca Adem? Prej 2012-ës. Prej 2012-ës. Sa vllazni i ki krejt? Jam në katër, një është strehimore në Ferizaj. Këta të dyja a po të ndihmojnë? Kush? Dy vllazni atëherë? Jo, bre, çfarë? Jo. As më folin? Mhm. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Ferizajt, saktësisht në fshatin Pleshinë. Kemi ardhur me e vizitu një të moshuar i cili jeton i vetëm dhe po ashtu është i verbër, po shkojna po japim derën, po dëgjojna hallet edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos njerëzit kanë me dalë në ndihmë. Unë personalisht po ndihem keq për shkak që është një rast që ka nevojë për përkujdesje e po shpresojmë që shumë shpejt kena me ndërtu edhe ne shtëpinë për të moshuar e inshallah mandej kena me dalë në ndihmë njerëzve po si ky rast. E tash po shkojmë edhe po e shohim qysh është. Hajde. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Qysh je? Qe mirë. A je mirë? A je mirë, hajde po. A je gjallë? Apo jam ma përpara pak, a mundesh? Po. Qysh je? Në shë i punë, a je mirë, si je? Qa po ban? Rahat këtë? Mirë ka do A je mirë? Mirë. Familjen vetë? Elhamdulillah, mirë. Shyqyr. Qysh je ti? Që nam, A je mirë? Po nam ti. Kemi dalë me ta çel derën pak. Me Ale, faleminderit. Qysh e ki emnin? Adem Mustafa. Adem Mustafa. Po. Sa vjet i ki Adem? 67. 67? Po. Me kan jeton këtu? Vetë. Vetëm. Veç me Zotin, kush Me Zotin. A ki gru, a ki fëmijë, a ki... Gruja më ka dek, një çikë e kam të martume. Aha. Qështu. A po mundet me ardhë ajo njëherë? Jo. Jo. Më ka përdojë këtë vllai. Apo? Qysh po jeton, baca Adem? Valla, për gazepi. Për gazep. S'po më lënë rahat. Mm -hmm. Kush s'po të lënë rahat? Ky, ky vllai, këtë jenë që më konë. Pse? Se ku morë shpitën. Mm -hmm. Kush po kujdeset për ty? Valla, kërkush. Kërkush. Kërkush, po ndaj. Edhe qysh po e ban për jetesë? Po jetesë? Mm -hmm. Po qysh ma, si ko jetesë, ma mirë, ko ma keqe, shka me po më thej? A po mundesh me dalë në Ja, vetë Me kry nevojë në qytet, apo po të nimon dikush a? Ka pak më nimojnë. Kush? Nimojnë ka pak. Kush, kush, për Bara më nimojnë, një kështu, mm -hmm. po, Ka pak. Po, qysh po e ban me hangër me pi? Ma bin bukën, e ka di dikush, nuk e di kush. Mm -hmm. E që jetë vetë i bajnë. Po ta bin këtë bukën, a? Po. A nuk e din kush po ta bin, a? Ja, s'e di, vëllai. S'e din. Mm -hmm. Me çka je tu nxeh mana se tash u bo ftoft? Vëllai, e kam një shperet, po më ka prish. Shporet? Po, vëllai, druve. Druve, dru, a ki dru? Jo, as dru s'kam. S'ki as dru. S'po për këtë timin për këtëm, se as më kohë vesh. Aha. Që atë kështu, mund me ima me kështu. Që sa ki problem me, me shikim? Që... Baca Adem? Prej 2012-ës. Prej 2012-ës. Po. A ke pas naj aksident, diçka, jo, qysh ka ndodhë? Jo, një gjathi më hupi. Aha. Po, me a kesh klinikë gjermone në Prishtinë. Po. Tha, Qoftë se i rri gati 2013 e ki apo, ti ki sukses smajtin. Mm -hmm. Ja, ja, kjo ku më të po qështu. Po. Ja, li pa vllavit 700 lira, nuk mi qaj. Mm -hmm. E kam një vlla në Gjermani, po çfarë. Në Gjermani. Sa vllazni i ki krejt? Jam në katër, një është strehimore në Ferizaj. Mm -hmm. Këta të dyja a po të ndihmojnë? Kush? Dy vllazni atëherë. Jo, bre, çfarë? Jo. As më folin? Mm -hmm. Ja. Se ku mosh, ku mosh të shpitane. Që sa, që sa ke dalë të në shpitane? Kum nejtë në për strehimore, kum nejtë një herë. Mm -hmm. Strehimore ku? Cilin vend? Në Ferizaj. Në Ferizaj. Pi strehimores, kum shku te motra, kum nejtë, të pi motrës, kum shku të i kove pensionera, kum nejtë një tre, tri vjetë. Mm -hmm. Qështu e pagushe një punëtor. E këtu në strehimore nuk të kanë majtë, a çka? Ja, strehimore në Ferizaj s'e majtën se tha je i aftë. I aftë. Po, në veti vërë të të në veti, mm -hmm. për stinë, thash, si në dimni. Ja, ti i aftë je. Unë, po. thash, i aftë, ja. E, Zoti të ndihmoftë. Apo mundesh me dalë prej shpisë në apo të ndihmon dikush me dalë? Me eca, me dalë dikona. Dhe të reka shkoj kocoma ma në tonë s'guxoj ma shumë. Mhm. Në ma në tonë nuk guxoj. Zot, e për ça je tu hjek ma shumë ti, baca Adem? Po dhe për, për, për tana, keq. Për tanat. Me, me veta një unë për mu kqyrë, Aha. një mijë euro me lipi. Një mijë euro të ka lyp. Mm. Ato veç pit të bëj bukën edhe të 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 i jetë. Mm -hmm. E s'kam llogari unë ashtu. Po, a ke bo naj kërkesë në komunë, me shku në shpi t'pleqve a dikon diçka? Nuk kom bo kërkesën, nuk nuk po më çojnë. S'po të çojnë. E kom që, e kom për me ly, mm -hmm. e kom bo kërkesën të agimi çfarë të si kam më punë. Kom qitë kërkesën vjetë, mm -hmm. çfarë të heqë. Zoti të nimoftë, baca Adem. Amin, amin. Qëra qëto, i ki 300 euro, janë dhuratë, janë prej mërgimtarëve i ki. Faleminderit Zoti ju shpërbleftë. Edhe me hangër me pitë kena ble. Inshallah del bile dikush mundet me ta përgatit që atë kena pru. Faleminderit Zoti ju shpërbleftë. Amin ketve. Ata mas po ata, tani tani ju jeni si udhëheqës. Amin. Mu po më vjen keq se na edhe na jena tu e nis një shtëpi për për të moshumë, për pleq. Po. Po ala nuk u kry se me qef të kisha marrë tash për dore të kisha çu atë. O do, unë drejtë po të kallzoj. Pa e dina mana pak. Po që tash na me hi mana, që tash. Që tash na kallzon pak. Po dhe... Qysh po jeton mana atë. Ani. A ki rrymë të në shpi? Kë kam rrymë, po më ka orë 1500 euro i kam borxh. 1500 euro. Me të, po i më ma këpusu, po si po më shoj, kështu, po më shojnë. A, po të adem, po. mos ki gole, ti shta nalëm. E, mirë, mirë se ka burra, alo. Ka po, burra. Po, e, punëtor është ai. Po, punëtor, po apet, edhe pse s'ka drejt, po ka burra të mirë. Po. E. Deshta me shku në radio në Dukagjinin, thashë mos vasi, po. Mm -hmm. Pas me shku. Me shnet, a je mirë me shnet? Valla i të i se a kam si më të punë. A je tu marrë penzion a diçka? Marrë të verbërisë. Verbërisë. Sa i merr? Po, e marr me përcjellje 300 e marr. 300. Se që kom pas ikën përcjellje. Aha. Po si ka shku të u martu. Po. Tani më ka qitë mua që Mhm. Mm a pleqnisë nuk më jopin. 120 euro. Zoti të nimoftë. Amen, amen, inshallah këtë. Zoti të rujt. Inshallah e juve, inshallah me të mira. Se unë, unë s'muj me bo mirë, por nështë Zoti ju shpërblen. Amen, ketve. Hin mrena pak, që atë ulu. Edhe dru do më s'ki. Ha? Dru. Jo, jo, jo. E qysh ja mbajshe kur ke pas dru? Dru. A vetë dilshe i merrshe edhe se zjami? Jo, me bënë shi kësa këshia, po se asë, asë një së fuli, se bojnë më dhapë mana. Mm -hmm. Këtë mi ka ftu. Na. Jo. Hin pak mrena, ulu po tate. Uji për, për boqe së vjen. Mm -hmm. Zi, dhe me konë nga zitit. Të hek, të hek që. Po. Vetë qysh po muj. Mm. Mrena, a ki nevojë për naj sen ato? Për shtrat, a ki shtrat, a ku flana? Që, mundi me kqyrë. Hajde, katore. Që dhe, që dhe kohë që së një unë i vjetër me ka pru. Që këna më ka prish se më ka thy derën, se e ka shu ujë më ka prish. E ku më i këllë me që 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 thuj që që më, da ti qaj. Se më morë kërkush, që që më. Një vite e bërë. Dashur njerëz, të shohim gjendjen që e kanë baca Adem, gjendje shumë e rëndë. Kena me kqyr, me ta gjetë një përcjellës. Me të nejtë gati. Ue, mi ka lip një mijë euro mua. Kqyr me ta gjena një malir ta gjendë na. Pa merak. Po dhe, mund po më po me shku me taksi, Aha. 5 euro thonë, 5 kënina dhe tëra. Po. Mu për, për se po më shkon në taksi. Ja i lova që me murë, ja se po më shkoj Po, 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 po. Kena me këqyrë edhe që të dhomë me ta rinovu, masi po rreshë që të, me ta ndreq pak, edhe banjën me ta rregullu. Unë e kërkesa kom qitë në komunë, vjetë, me heq, se kam marrë parasysh Agimi, kryetari. Po. Inshallah i merr tash, parasysh, inshallah tash i merr. Ja ti be, ja, vëlla heq, s'moj me të për, për Agimi mu. Po, po, se e sheh videon e ka me, ka me të nimu edhe inshallah, me emër Zotit. O e kom lypë banesë 12 vjetë s'më ka dhonë. Mm. 12 vjetë, e kisha kërku në Ametrinë, tre vetë, thash një banesë. Tre, 12 vjetë kom kërku banesë, Po. s'më ka dhonë. Dashur njerëz mirë, ata që e dojnë me e ndihmu bacën Adem, në çfarë do forme edhe kush do që ka në ide, mundet me na tregu. Numri i telefonit është 045 310 905. Është në Pleshin, rruga Blini, në Ferizaj. Bac, na ban hallall neve. Hallall kur, ka të me ka të jo, jo më bani hallall në ju komunu. E inshallah s'kena me të harru. Kena me të nimu, Po, me emër mirë. Zotit. Po dhe më ka një, mu- e ka mu- ka një mua njoni, po. Mhm. Jo, tani, jo që është duhet, Po. e unë alket me mua asë. Mhm. Tani atë dhomë në këja ditë, e ma puni të bukë, edhe Po. një, një pashtet, Mhm. që më kam pru më ata, për Ramazan e kështu më kam pru, Po. do të varushi, do të si, për me hamu me pi, Mhm. më kam pru. Po, po, unë vetë s'pu me ma uqorë. Ah. Edhe duhet kena me t'i blej. Edhe kena me t'i pru afër, me t'i afru krejt, të kjo dhuma që e pas ka në të zbras, që s'ki kur gjo, që me pas ma afër ato me morë. Po që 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 të i kom shti, unë i kom shti. Gatshme për t'i bo. Ato e ki tjera ata? A? Që ato i pilen? Po që aty i, i, i kom qorë, së më një më kukush. Ah. Ja, kukush. Zoti Dhe si të ku morë shpita me, më, më kam prapë me Po. këshia. Kushere kam ka. Mm. Po, kushere së më foli. Më tha së më foli. Pa gjermanisht ka është, asë më thirë në telefon. Mm. Njerëz mirë, unë ju përshëndes se vazhdoni me ndihmu njerëz sepse të mirën keni me gjetë gjithmonë e unë ju dua shumë.